إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. وبعد، فلندرم الله مضرور تبارك وتعالى تشي بركة لارت مدرستي بسي بيم سلوات رجيم شم سلام محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم شوكبة تي familjes së tij dhe gjithë atyre muslimanëve, burra dhe gra, të cilët rrugën aty burrë të madh dhe asaj gjenerate të parë kanë ndjekur dhe kanë pasuar deri sot tek kësaj dite, edhe ata që do të vinë më pas deri në kiamet. Pastaj lutim Allahun më na mësua ata që nuk e dim, më na kujtua ata që kemi harru, më na shtu dijen dhe më na bërë për atyre që punojnë me ata që e kam mësuar i madhi Allah te bareke ve teala. Pastaj të dashur vëllezër dhe motra, edhe me të jemi në surën An-Naml. Ma konkretisht në ajetin 76 deri në ajetin 81 të kësaj sureje të bekuar. Pasi që i madhi Allah te bareke ve teala ceki në ajetet e sipër përmendura apo lart përmendura të akujtu me kazve, i dhejtarve me kaz, që është jenë e zanafilës krijimit, ardhës e tyre në këtë dënja, pastaj këthimit i tyre dhe daljes e tyre para zotët rinjalljes e tyre, e që ata e mahanin mënyrë të rëpt, të prejrë. Cekë Allahu në vazhdim, se i madhe zëtë, u aqet në shesh, në pa, u asëqaron një pjesë të madhe të mos marveshjeve të cilat i kanë pasur me zveti i thtarë të librave të shajt, konkretisht të vrejt e pas tyra të kryshtere. Apo pasi që i ceku fillimin e krijimit dhe fundin e njerëzimit ndalën ty në para Zotit dhe që ata përgënjështranin, cek në vazhdim atë që ka apo argumentën vërtet shmerin e këti Korani dhe të pejgamberit alehi salatu o selam, se pejgamber është hak, pejgamber i Zotit, dhe se Korani është hak, është liber i Zotit. Mund tjetë lëdhë shmeria jetëve dhe mandryshe. Allah i madhruar në ajetin e sipër përmendur 75 tha se nuk ka diçka në qiellin tokë e që Zoti nuk e di. Wa ma min ghaibatin fi as-sama'i wal ard illa fi kitabin mubin. Nuk ka ndonjë gjë çka do të qoftë në këtë gjithësi e që nuk është shënuar fi kitabin mubin, në librin e qartë, në Lauhul Mahfuz. Pra Allah është i gjithdijshëm. Dhe pjesë e dijes të Zotit është edhe kjo që ka e cekë Korani për popujt e mëherëshëm, respektivisht për mos
pajtimet, për qarjet e tyre me zvete rrëthparimeve të fes së tyre. Dhe këtë që ka vazhdan është një prej tyre që ka ceki madhe Zëtë të Bareke vë të Ala. Mund tjetë lëshmëria dhe ndryshe. Allahumma lartë të ceku se i dhejtarët të Mekas thanë se Korani është legjendë, është prallë, është dobë, është thashëthën e popëve të kaluarë. E që i bje nuk është liber i Zotës si në pas tyre dhe pejgamberi, Muhammed nuk është pejgamberi Allahut. E Allah po do një të regu, të bare ke vëtala, me vërtëtu se Koran është liber i Zotit, dhe se pejgamberi Muhammed është pejgamberi Allahut. Dhe se këta që atësek Allahun Koran është pjesë e dijes të Zotit, e dija Allahut është madhë, është pakufishme. Se do që tjetë lëshmeria mes ajeteve të kaluara dhe ajeteve që i kemë pra nesh, e gjithë mën ajetet kanë lidhje njëra me tjetërën. Sikur se surët që kanë lidhje njëra me tjetërën, nuk kanë Koran diqka veç peqes këta aty, peqes këta aty, hasha, zote, më se dhashtë, larkë qoftë. Po, ato kanë zbritur si mbas nevojës, si mbas rathanave ajetet e surët e tjere tjere, por në fund rënditja atyre, është pe Allahu të bareke o të ala. Edhe surëve se surë, po edhe ajeteve se ajete, madje edhe fjalëve se fjalë, madje edhe shkronjave se shkronja. Dhe krejt kjo futet mbrenda diçka që quhet i'jaz al-Qur'an al-Karim. I'jaz i Kur'anit, Kerimit, që i sfidon arabët asaj kohe, të kësaj kohe, dhe mban njerëzimin deri në kiamet. Pamërsisht për lëshmërisë ajeteve, shkojmë të ajeti i parë. Thëtë Allahumma sa'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna hadha al-Qur'an yaqussu ala bani Israila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Me të vërtetë ky Kur'an që me kaset, po thonë se nuk ka libër i Zotit. Mirë. Me të vërtetë ky Kur'an rrëfen, sharan, yaqussu, tregon shumicën e mos pajtimeve, e çështjeve, gjithmonë çështjeve të fesë, rreth të cilave janë përçar apo nuk kanë pajtuar bënu Israelet me zveti. E bënu Israelet evrejt janë i dhëtar të librave të shajt, janë njerës të cilve u ka dërguar Allahu më së shumti pejgamber. Janë popull të cilive Allahu azbriti të vratin, o azbriti zeburin, o azbriti injilin. Krejt këto libra azbritën e vrejve. Krishterizmi erdhi ma vonë, pastaj krejt këto e vrejve. Por ata o përçan me zvete, gjithmon qështjet fes, o përçan shumë, dhe jo vetëm benu Israelit që përçan shumë evrejt, por dhe të krishterët me bënë përçan shumë, që shkanë thonë shumë se left, pa numërt, se ata o krijuan dhe formuan grupet të ndryshme, rrëthparimeve të fesë, ma dje se cili grup e malkonte grupin tjetër dhe e nëzirte nga feja. E erdhi Kur'ani dhe e tregon hakun të vërtetën rreth mos marrveshjeve të tyre, rreth çështjeve të fesë islame. Të dinit Allahut, të cekë Kur'anit të vratë dhe në Injil në veçanti. Si çështja e Isaut alayhi salam, evrejt shpefën dajtina, të krishterët e egzagjeruan, bënën gulluve e të pruan, kaluan në skajshmeris, në ekstremizm, ndaj personalitetit të Isaut, dhe ndanë në grupe, dhe se cili grup e malkonte dhe përjashtonte dhe nëzirten nga feja grupin tjetër, pati prej tyre të cilët thanë
se Isa alayhi salam është vetëm njeriu. Por pati prej tyre, të cilët thanë se Isa është birë Zoti. Por pati prej tyre, të cilët thanë se biri, shpirti dhe jati janë tri emërtime, një dhe tre emërtime të ndryshme, për një gjysmën vetmin, për një kuptim, e që quhet Trinitetet, që është shumë i përhapur. Me cilin dhe emërtim ta përmendsh, ta kujtosh, ta madhrosh, të drejtohesh, të lutesh, ja ke qëllu s'ka drejtë, është i njëjti. Patit e tjerë, të cilët thanë se ai është, nuk është birë Zotit, ama nuk ka në rang të Zotit. Është më poshtë dhe është në nështru Zotit. E patit e tjerë, të cilët thanë se ai nuk është i vjetër, sikur se Allah i pa fillim, por ka, kështë kriju, dhe mendime tjera të tyne. Tani, erdhi Kurani, dhe e sharaj të vërtetën rreth Isaut. Pra ta u përqan, a jeti për thët, inna hëdhe lë Kur'an, o ju me kasë, ju për thëni se Kur'ani nuk është jale Zotit, ju për thëni se Muhammed nuk pejgamberi Allahut mirë, o asil një argument, o asil një argument. Kini të gjë për popojt e mehershëm, benë Israelet, po, mirë, që kë pejgamber që është mesin e juvë, kurët, mesin e juvë, para kuj, para cillit alim djetarë, hojgjë, mësus mësaj, para asë njanët kur njëtë. Me gjithate, kë pëjë të regon juve, ma dje dhe popojve të mehershëm pja për mirësan, jo vetëm juve, po edhe popojve të mehershëm pja për mirësan nga bimet të cilat i kanë bërë, lëshimet e devimet e tyre, përqaret e tyre dhe për të regon fjallën hak, ku e ditë kë, për të regon të vërtetën, që shka qenë, para 1.000, 2.000, ma shumë viteve, ku e ditë kë, kërso rritë mesin e ju, a nuk është argument e qarë se kë, Rasulullah, dhe se Koran është liber i Zot nuk ka pejtina, pra njëra ndërtuva, dhe që është ja e lindje se Isaut, apo qenje se Isaut, qka është Isau, e Allahun asërej në Koran, asë që shtanë ata, asë që shtanë ata. Por, tha Allahu për Isau në a.s. qka thënë surë zëkhërëv sa për shamë, sa për lësërim, in huë illa abdun, en amna aleyhi, nuk është jetër Isau, për posë rëbë njëri, en amna aleyhi, e vequam, e ngritëm, në klapë e bënë pejgamber, që në nënkuptan e bënë pejgamber, e vequam, i dhamë në metin e madhë të profetësisë, wa gjaalnahu mëthelen li beni Israel dhe e bëm shambull të benu Israelve. Shambull ërnek mosër pra të krejt benu Israel të zamanit kohës Isaut a.s. sepse ishte mëjve qante në kohën e ti a.s. Gjithashtu i madhi Allah na të regën se të krishterët o përçan pastaj rrëth mënyrës së vdekjes e tina, apo fundit të ti, a vërtet vdeq e mbëtën, e gëshduan, e varësën, e pastaj mastri dite orin gjallë, dhe ngrit një qilë, qyshe edhe komentojnë dhe spjegojnë një numër i madhën i fraksioneve të krishtere, apo në fakt, nuk e mbëtën fare, por është shpionaj, e tradhëtaj, njëre për e aladve, bashkëpuntorve, nëzënzve të ti, havarinve të ti, i quajtur Jehudha, i cili u tregoj i pushtetit, se kum shifet Isau, dhe ata shkun në nëzën Isaun, por Allahu i andrej pamin Jehudhës, si dënim që tradhëtaj pejgamberin e vetë, mësusin e vetë, dhe ata pa një pa dë, e gëshduan këte të mëndu se kanë gëshdu Isaun. E Allah i madhruar, ne të rëbjen Koran dhe të regon hakun, se nuk është që shpëmendon një,
por është ndryshe krejt. Dhe thëtë Allahu të barek u talën surët në asat që kemi cekur në detaje, thëtë Allahu. Wa qawlihim inna qatalna al-Mesiha Isa ibn Maryam Rasulullah, dhe fjale atyne të kryshterve se ne kemi mbytur e kemi vrar Isaun alayhi salam. Në fakt ata ishin qëfut në të zaman, Isau qëfut për ty në qëfutet popliti, poroshtarët, bizantinët e në qenë me mbyt. Dhe fjale atyre se ne e kemi mbytur Isaun birin Mërimës Rasulin e Allahut, të dërguarin e Allahut, oma kateluhu, nuk e kam bytur, oma salebuhu, as nuk e kanë ngozhduar, as nuk e kanë kryqizuar, thuaj, dash e kanë ngozhdu, dash e kanë kryqizu, si të dush. Wala keni shob bihelehum, por i është për nxha atyne, i është dukur atyne, a në faktën, nuk e kanë bërë nxha të tjilë. Wa inna alladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu. Dhe ata që kanë mos pajtim mes Isaut, mes fundit të Isaut, prapë janë mos pajtim mes vete. Prapë janë përçarë, nuk janë tan unik se çka është bën Isaun, edhe vet ata. Kështu po të Kurani dhe shëshëna për Bibel, ta në version të Biblave, pyeti fraksionet krishterë tregojnë, e shoh. Vet ata nuk janë në ujdi, nuk janë konsenzus. Për fundin e Isaut, e Allahu po thotë qartë, "Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu." Dhe ata të cilët ikhtalafu fihi la fi shakkin minhu, dhe ata të cilët mund pretendojnë gjatë të tillë, prapse prap i kanë mos pajtime mes vetë, janë në të dyshim. Ma lahum bihi min ilmin illa tibaa adh-dhann. Ata nuk kanë asnjë grimcë të dijes së saktë rrëth fundi saot, illa të badhan pos e pasojnë paragjikime, hamendje, këtë këtë. Dhe në fund thëtë Allahu, wama kateluhu jekina, bindë shumë, pa asë një dëshim nuk e kanë bytër i saot. Kje fjallë Allahut që për të regon hakun, rrëth asaj, për qare si tyre, rrëth i saot, apo fund i saot, aleyhi selam. Dhe të regonë Allahu të barek vë talak të dhe në surët Mërjem, pas e cekat në surët Mërjem që kemi spigu në detaje prej fillimit të mbeti shtatë zonë të Mërjemës Aleha Esselam dhe deri kura akuzuan Mërjemën se me amoralitet e ka lindur me konbone tjere tjere, deri sa foli, kalini Abdullah ata një kitab, vë gjali në bia, deri sa foli i bekuari në djep. Dhe tha mësik në fund, tha Allahu për te, dhalike Isa ibn Maryam. Kjo qau cek ma heret, kjo është për Isa ibn Maryam. Kjo është Isa. Kjo është Isa. I lindur prej nane, por pa bab. Sikur se në fëmijit e tjertë të cidet lindën dhe rriten. Dhe bune Allahu pe i gamer. Dhe kaq. Dhe kaq a ju njerës. S'keni që asë gjati ma shumë për te. Krejt që ka dalon pej pejgamerve dhe njerëzve të tjerë, është se ka është i lindë pej një prindi. Madje nuk dalon nga Ademi a.s. sepse është i lindur i krijuar nga asë një pas njërin prind. Por është njëri. Kaq, asë gjati ma shumë. Ka pas fillimin dhe i vje fundi. Qawlul haqqi alladhi fihi yamtarun. Kjo është Isa, biri Mërimës. Kjo është fjala e vërtet rreth asaj çka ata dyshojnë dhe shpifin rreth të vërtetës së saj. Prej lindjes deri te përfundimi ngritja e tij. Krejt çka thon ata tjerë bie vjen në shprehje kjo çka thot Kur'ani për të. Pra, po dhe zona tjera për posa saut alayhi salam. Kurani cek shumë gjërat të cilat kanë mos pajtime, kanë përqare me zveti bënë Israelit. Si fjala vije, shumë akuza, apo shumë fjallë, shumë gjëre kanë ndryshuar në raport me pejgamber të Zotit, ma ndi në raport me Allahu. Pra ta me këshirë dhjatën e vjetër, e shëfë se shumë sene, legjika shëndosh, nuk i pranën. Po flasë në raport në pejgamber të Allahot,
nuk i pranon. Nuk e pranon lëngjika e një muslimanit thjesht që nuhi të jetë dehur të ketë pijë alkohol. Nuk e pranon lëngjika e thjesht që lutë alehi selam të ketë bërë amoralitet me bijat e veta. Nuk e pranon lëngjika e shëndosh që pejgamberi Zotit bëj marrë turp të bëj një haram që s'ka mundësi atë apo nuk është logjike, nuk është e kapshme për një musliman normal të bëj. A i vetë se pranon, e lërë mu një pejgamberi Allahot. E vje Kurani dhe sharan, të vërtetën, rrëthati, rrëthati, rrëthë gjithë pejgamberve. Dhe jo e të mkaqë, po dhe për Belkisën, për Sulejmanin që është pejgamberi tyne. Sulejmanin është pejgamberi tyne. Në dhjatën e vjetër, e Belkisa është sekur në të njëtën surën, këtë surë, surë të Neml. Belkisa, Kurani ka sekur, se si ka ndodhur shkurja Belkisës tek Sulejmanin. Jo mënyrë vullnetare, po mënyrë të detyruar, sepse o friksu. Dhe aje pas e vërtetej, pas i qej, hedi e dhëratë. E vërtetej se Sulejmani nuk ka taj me mashtru me dhërata. Dhe Sulejmani po niset nëse kjo lëhatet, hutohet, nuk niset e parë me shku të Sulejmani, me ju në nështru me fut në pështetit, në mbretin e tina, po një Sulejmani me shtrinje vetë punë e saj e patë. Pra një farë njëre detyruar e imponuar. Në dhjatën e vjetër shëndë ndryshe, se Belkisa, kër kanë dëgju për pushtetin të madhë të Sulejmanit, nga Kurreshtja dhe interesi saj për me pa të pushtet, është njës ka shku të Sulejmanit, në Erselim, Erselim i thojnë Jerusalemit. E kër shku në Erselim, e ka taku Sulejmanin dhe ka po që ka po dhe atër është dëtëru dhe e ka imponuë Sulejmanit, që më ra, më gjvesh nga mbretëria e sajna dhe më fut nër mbretërinë e Sulejmanit. E që nuk është e vërtet aje, e nuk arë më qef. Por, filloj për pubzës atje, tregimi, dhe në fund përfundoj, ku Belkisa o detyrua me ushtrinë e vetë, me shku dhe me dërzu Sulejmanit, alejhi es-selam. Dhe gjëra tjera, pra, për mësë me zgjatë, Allahu po tregon se që këtë Koran, o ju Arab, o ju me kasë Kurejshit, që këtë Koran, po të ishte pe Muhammedit, ku dhe t'i din të këtu lajme? Alehi salatu e selam. Dhe po mështë ishte pejgamberi, Muhammed pejgamberi Allahot. Dhe Koran libri Zotit, kush i të regon këtina këto? Ka imësaj këtë të vërteta. Ka imësaj. Në anën tjetër, në mënyrin direkte, kja gjithashtu, jep mësim edhe tri fiseve që futët të cilat ishin në Medin, që futa asaj kohë. Se edhe juve Korani ju bënë ftejës, këthe nuk, për që fanë e Korani, i cili nuk o amohën libra të shajtat juve, as pegamer të juve, për kundra zua besën, u apohën, ama ju që shë thënë i krejt ju, ka diçka vërtet që a thënë ju, për ka diçka që është e vërtet, dhe këtë e vërteta a rrëth librave të shajtat juve, dhe rrëth pegamerve të juve, është këtu në Koran, andaj ejani, për që fëjeni, Koranin, o ju i thtar të librave të shajta. Pra, me këte pelefdran Allahu Koranin. Argumenti dytë kë pare, për cilën argument tjetër, thëtë Allah në vazhdim e jetë 7-7, wa innehu lehuden, wa rahmeton lil mu'minin. Kë Koran, që ju për akuzënë se nuk ka fjallë e Zotit, së është legjen, është huden, udhëzuse. Kë udhëzën, në rrugë të hajrit. Ky Kur'an udhëzon në atë tariq el mustaqim. Udhëzon në çdo të mirë. Në çdo të mirë, në çdo hajër. Es sharan halalin, es sharan haramin, es sharan të mirën, es sharan të keqen. Urdhëron dhe nxjidhin Kur'an për të mirë, urren dhe ndalën nga çdo e ligë apo çdo e keqe. Huden është udhëzuar. Dhe nuk ka në mënyrë absolute udhëzues, as nuk do të ketë deri në kiamet udhëzues më të madh, më të mirë, më të lehtë, më të qartë se sa Kurani për njerëzimin. Por njerëzimin nuk e pranojnë. Për ata fund ka thonë lil mu'minin për besimtarët. Wa rahmatun udhëzues dhe është mëshirë për besimtarët. Është mëshirë sepse ta shëron rrugën e drejtë, halalin, haramin.
është mëshirë sepse të bën me kuptu vetë vetën tanë me një ofë si njeri. E sa njeri ju e tanë këtë dënja nuk e njëhe vetë vetën e vetë. Dhe gjithë se si tani pasaj nuk e njëhe të tjertë. Sa njeri ju në këtë dënja. Rahmet për besimtarë sepse ua u shqen shpirtin, ua mbush trunin, mendjen, me punë, me fjalë, me vepra, të hajrit, me mësime të hajrit, me këshilla të hajrit. Qysh mës tjetë rahmet Korani, kur se mësën njeri unë qysh me jetu, vetë, dhe qysh mësil me të tjertë, qysh me upajis me vlera, dhe qysh me i plasu, me i përcil të këtë tjeret ato vlera. Qysh nuk ka rahmet Korani kurse të mësën se cilët nga ditë akun dhe vendin e vetë. Nga rrethë jëtë familjar, nga nana dhe baba që ke lindër dhe ke dalë për i tyne. E gruja e burri që e bashku me te pastaj. E fëmijët që ti ka falë Allahu. E këshitë e hraban që ti ka qëzë zoti. Dhe mbarë njerëzimin cilët jep hakun e vetë. Qysh nuk ka mëshirë për njerëzimin kur tep mësime, këshila, se si me jetu dhe më gjinë për balë, qëfar dësfitin këtë dynja, të mirave dhe të ligave, të bën të baraz pëshën jetën, dhe të bën të ljumë tërë këtë dynja, para se me të bën të ljumë tërë në heret. Qysh nuk kam shirë Korani për neve, kërse në mësën qysh më falë, qysh më adhuru zotë, qysh këshëm ditë ne më adhuru zotin tonë pa Korani. Qysh këshëm ditë? E pas Korani vje pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, atyre, sepse Korani zbrit pejgamberit, e pejgamberi, e spjegon Korani. Qysh këshëm ditë një? Qysh këshëm ditë? Që e besojmë Allah në haqë, qysh më adhuru? Qysh më adhuru? Pra, s'ka rahmet më të madhë, mëshirë më të madhë për neve njerëzimin, sësa kë islam, sësa kë Koran. Me këtë Koran, ne mësohum, qysh me adhuru Zotin, qysh me fitu ahiretin, dhe qysh me jetu në këtë dënja. Dhe në përmjet kësajna, jena të lumë tërë këtë dënja, alhamdulillah, për i të madhët Allah, atë pasën, atë varfon, atë ri, atë pleq, atë gra, atë burra, atë shëndosh, atë sëmur, jem të lumë tërë, të lumë tërë, të lumë tërë, falë të madhët Allah, në katë të ranë të botës. Kutë dushka? Intervistaj muslimant kemi i gjithë shëqërin apo pjesën më të lumë tërë ta asaj shëqërije ta ati vendi ku jetojnë atje në mesin e shumë shëqëri dhe popojve tjerë. Se rezultati kësaj mëshire të Allahut që ka qënë e përmeti Korani. Wa inahu le huden, kë Korani është odhëzim. Wa rahmetun, edhe është mëshirë. Lillë muëmënin për besimtartë, sepse besimtartë e shijojnë. E kuptojnë anë pse mund tjetë për tjerë, po ta këshin përqafu. Pas e përqafojnë. Erdhe kësaj kemi folë në surët e mbijatje, ma gjatë, se për shtatët ajeti koranor, wa ma erselnake ila rahmeten lila alemin. Nuk kemi dërgu të ndryshe vetëm se rahmet, mëshirë, për mbarë nërzime. Korani mëshirë, pejgamberi mëshirë, sallallahu aleyhi wa sallam. Në mënyrë indirekte, ja kanë po hajrin Korani dhe pejgamberit i tërë njerëzimi. Por, ne muslimant ja shumë hajri direkt, drejt për si drejt. Sepse jetoj me te, u shqehemi me te, shpirtrisht, ashtu se që shqehet trupi fizikisht, madje dhe fizikisht, kur u shqehemi, u shqimin e kemi në bazë, udhëzime dhe mësime të këti Koranit. E kretë kështë rahmet, pe të madhët Allah për neve. Elhamdulillah, pe Allahut që ne ka ndryqu zamrat me dritën qilore, e ne ka bërë Koranin, liber, të shajt, të kemë paranesh, të lezojmë, e të ndëgjojmë, e të kuptojmë, e të mësojmë, e të përqafojmë, e të duam më shumë se çdo liber në dynjat, dhe të mundohemi në maksimum atë sa është mundur. Edhe të punoj me te gjatër jetës të onë dhere në vdekje. Thëtë Allahu të barëke o ta'ala në vazhdim, cek drejtësin e tina.
وَإِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ بِحُكْمِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ në ajetin 78. Vërtet Zotë të Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam gjykon mes tyre me drejtësinë e tij. Wahua al-Aziz, edhe është i gjithë fuqishëm, el-Alim i gjithë dishëm. Korejshetet, i dhujtarët me kas pagan, kërënet që me ndjë mëdhej, arroganta ishin ata, arrogantat mëdhej. E mohuan Koranin, e mohuan pejgamberin, e mohuan ringjallën. Dhe pretendojnë se janë hak. Më pas i cek Allahu benu Israilit, respektivisht ceku se Korani u aplëtsan, u asëqaran, shumë nga to që ka ta kanë më spajti me zveti, e që i bia dhe ta janë kundrështar të Koranit, e mohojnë Koranin. Edhe vërtet e mohojnë Koranin, i thate librave të shajta. Mirë. Nanën tjetër, mëslimën të besojnë Koranin dhe rëngjalljen. Dhe kër i mbledhën këtu tri grupe, në fakt në dalin dy. Një grupe cilë e mëhën Koranin, dhe grupe tjetër e pëhën e besën Koranin, dhe besën pejgamber, e cilë të kanë mirë. Dhe si kurse vetë vetiju mes dy grupeve, lindë një debat, një polemik, se kush e ka mirë. Me kasit thonë e kena mirë, gjithësëse dhe e vrejtët kështërët e kena mirë, muslimat nanën tjetër e kanë mirë, e kush e ka mirë. Apo, ato fraksion të cilat o përçanë me zvetë që Allah që cekë ma herët, që thamë fraksion të bënë Israelve, rrëth Isaut, a.s. po të kryshtarët me vënë, o përçanë shumë fryma, shumë rryma, disha me thanë, shumë fraksione, dhe se cila malkën të nënë qëtër, cila ka mirë. Rrëthën në këtyne, Allahu i madhruar gjikon ditën e kiametit. Pra pëthët Allahu e që kjo është edhe freski për neve muslimanve, mësë ngot në ju. Mësë ngot në ju. Sepse Zotu i të Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, do të gjykoj me styre në ditën e gjykimit. Yaqdi bejnehum bi hukmihi, me hukmen, me dispozitën, me gjykimin e tina. Aja është e drejtë. Gjykon me drejtësi, Allahu s'kujt nuk i bën zullum. Wa huwa al-aziz, dhe Allah është gjithë fuqishëm. Me gjyku mja dhanë hakun se cilit njeri. Mja dhanë hakun, pa pas mundësi as aj vetë dhe as tjetër kush me pengue apo me nalë denime në Zotë ndaj tina. Ska kush që pengan Allahun mja dhanë hakin dikujna. Si kurse, që nuk ka kush që pengan Allahun mja dhanë hakun me shpërbly atë që dënë me shpërbly. Pasë të gjikon mës njerëzve. Te e ke pas mirë, te e ke pas keq. Ju e keni pas mirë, ju e keni pas keq. Dhe ata që kanë keq, ju pasën denimi. E ku shimbroni gjithë fëqishëm, për thëtë Allahu. Dhe gjithë fëqishëm edhe për me shpërbly ata që kanë pas mirë. Ata jemi ne me emrin Allahut. El Alim i gjithë dishëm. Dija tina është absolute. Aje din se kush qka ka vepru dhe pse ka vepru. O adin jetët qëlimet, anë pësa ta kanë kaluë mëti mëti në këtë dënja, por ndije në Zotët kanë betur dhe mbesin. I din Allahu përse cilë qka ka vepru, qoftë individ, e qoftë grup, e qoftë shëqëri, dhe gjikon me styre në ditën e gjikimit. Të barë kjo ta. Andaj, do të me prit ditën e gjykimit. Le të vazhdojnë ata, kush do të qoftë. Le ta keshën, le ta mohojnë, Koranin, dhe kënë të qoftë. Ne presëm dhe ditë e gjykimit, e ta shofëm, se kush e pas ka pas mirë, dhe kush e ka pas ka pas keqë. Vjekua kur gjykan i madhi Allah të barë, kjo atale. Në vazhdojnë i madhi zëtë, e nëzit e urdhëran
e porosit të dashërën e ti pejgamberin që të mbështetet ati të bareke wa ta'ala. Thëtë Allahu, fatawakkal ala Allah, innaka ala al-haqqil mubin. Në jetën 79. Fatawakkal ala Allah. Të mbështetje zotit tëndë, po, i dhitarët me kasë, për më hojnë të qenërit tënë pejgamberin, për më hojnë të qenërit e Kurant liberin zotit, për më hojnë mundësin e rinjalljes, po, krejtë kë po, për të kundrështojnë ty ashpër që besa, për të lyftojnë, për të kërcnojnë, e tjere, të vazhdo rrugën tënde, sepse ti e në haq, alel haq il mubin, ti e në rrugën e qartë, në rrugën e vërtet, jenë tarik mëstëkim, për dere sa Muhammed jenë tarik mëstëkim, jenë hak, jenë rrugët zotin, të punu për zotin, vashta. Mështet ju zotit, vëmej jetë wakel alë Allahi, fë hua hasbo, e i që mështetet Allahot, Allahu atina i mjaftan, pra komet mjaftu të zotit o Muhammed, sallallahu aleyhi vësallem, ndaj, këtër thorazën e këptan tash, mësë mërzit, se për më tutë, nuk aran që tutë të pjegamiri, por mësë mërzit, a më mërzit e mërzit të shumë, dhe asë mësë brëngës, a brëngës të shumë, dhe asë mësë kletas, kësë kletan të shumë, aleyhi salatu vë selam, që kemi të cikë sa asahar. Mërzit e pëse ata nuk përbesojnë, pëse përliftojnë, e tjere tjere. Mësë mërzit, mësë qaj kokën për ta, mërën si ti e në hak, po, vazhdo rrugën. Fundja, Zote din se kush ka me besu dhe kush nuk ka me besu. Ata që Zote din që kam për të besuar, kam me besu. Ti vazhdo rrugën tonë. Tjerat neve në ilen, vazhdo rrugën tonë. Misionin për hapjen e fjales la ilaha illallah. Kjo nuk leve që pejgamberin, alejhi salatu vë selam. Kjo vlen edhe për mua e për ty. Dhe për çdo misionar, dhe për çdo musliman, burrë gruderin kiamet. Për ata, nëse sheh një vllah, një motër, një hoxha, një hoxhënicë, po edhe motër vllaj thjesht, i cili e don fenë, e praktikon fenë, don e përhap fenë, ama kundërshtohet në katër rand. Këtë fjali thuja, këtë ajet kuranor thuja, për të vëkëll alë Allah, për shtë që zotit, inë ka alë haqë ilë mubin, ti e në rrugë qartë, ti e në haqë, aske pëse tu të shkuj, dhe aske pëse sikletovesh, aske pëse mërzitësh, je në haqë qëndra, edhe nëse krejt dënjaja, të këndërshtur. Dhimën ata, por të mësë dëshën parimet e tua, aske mësë lëhatë, dhe është dërtë më sepaj. Sepse e në hak, e haku kur për jetë nuk ka qenë kusht, me qenë shumicë. Ma dje, historia të regënë se gjithmonë ka qenë pakicë. Je në hak po, e ta në qka? Ta në qka? Je pëmë thonë e pëthojnë, u mëllë pëthojnë, e thonë, pëthojnë, thonë, pëthojnë, kur panarë më sunarë, që dhe në kiamet. Te i grahi punës të anë. Praktikoj dinë atë sa mundesh, plasoj për cilë këtu vlera, natyrisht tjetër sana, ta shumë që tjetër e me urëcije, me menqërije, tjere tjere, por kërësoria mos ishte vete siklet, sepse jenë hak, dhe Allahu, a i që mështetit zotit, ka me i mjaftu të barë kjo ta, ka me nëzirë për esaj sitate, ka me qitë në selamet, ka me indihmu Allahu të barë kjo ta, e Allahu me që të vetë, nuk ishë gënjen asë njëherë. Kur, Zotë i mishë të vetë nuk ishë gënjen. E vlja të vetë Allah nuk ishë gënjen. Vesh ma të vetën, sa jetë ti e vlja e Allahut. Ma të vetën ti. Për ndryshë Allah nuk ishë gënjen. Të barëke vë ta'la. Dhe nuk ishë gënjen pejgamberin, sallallahu sallam, dhe nuk ishë gënjen muslimant, se pak ma vonë ta triumfun të tanë. Shkojmë të ajeti 81. Apo të ajeti 80 në fakt.
ku Allahu të bareke o të ala, pasi që nëzit pejgamberin a.s. me bo sabër, me pëtit zotit, e që është inkorajim, vullnet, me dhonga e rete sabër, cekse të smunë dhe zënë këndush. Krejt pejgambert, edhe me laqë, të qka kom jasil ati që zotit se ka caktu, hidajetin e kotë është, thëtë Allahu, inne ke la të smiul mauta. Ti o Muhammed, mësë se kileta, vazhdo punën ta në përmo së sekleta, sepse nuk mundesh me i bërë të vdekurit me ndëgju. Vela të smi osumë me dua, i dha wallau më të birin. Gjithashtu, ti nuk mundesh me i bërë me ndëgju ata të cilët janë të shurëdhër. Në veçanti i shurëdhëri. Kur ta këthe shpinën, tap me kërësit për dihov. Pra, o Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, atyre që Allahu ua ka blokua, ka mbyllë zemrat e tyre me perde, atyre që Allahu ua ka mshel veshte vet nga të dëgjuarit e hakut, sa ta dëgjuarit në qaltë të dënjas, po të dëgjuarit e hakut vërtetës, atyre të cileve Allahu u ka vënu perde parasyve tyne dhe nuk e shojnë hakut, me sy vështrus, meditus, analizus. Nuk shohin, nuk dëgjojnë, nuk duhet me analizu, me meditu. Atë që ka vathu ti, është e kotë. Tamam, se kur se të vdekë me dhënë, hej, që falu? Kuna pithu, pa i ka vdekë. Ose të shordhët. Për fletë shordhët, më dje për me të regu që në ekstrem është e pa mundur me të ngu ata, s'ka i shmerisht, thëtë Allahu, kur ta këthej një shpinën. Që asë nuk të shëth, dhe asë nuk ndëgjën, dhe nuk ka efekt fare, i thire, nuk e thire, nuk ka efekt, por kjo nuk dhe thëtë që ti mundal, jeti vazhda, a mu ata nuk kanë me të pasu ty, të cilve Allahu a ka mbyllur, o ka vullosur, zemrat e tyre, vesht e tyre ka mbyllur, dhe parasive tyre ka vendos perde, që ka thonë Allahu te bareke, o te ala, summun, bukmun, umjun, ve hum la rjun, surat el Bekare tje, të shordhër, shordhë me mec, dhe ata as kuptojnë, as njën, as s'ka mundësi më këthin rrugë të vërtet, dhe ka thonë Allah surat el Araf, le hum kolubun, le hefkahun e biha, ata kanë zemra, në klapa mendje, ama nuk legjikojnë. Walahum ayunun ayunun la yubsiruna biha, dha ata kanë sy por nuk shohin, gjithmonë nuk shohin me sy me pa hakun se ata objektet e natyrës që shohin natyrisht. Walahum adhanun la yasma'una biha, dha ata kanë vesh me të cilët nuk ndëgjojnë. Nuk ndëgjojnë me kuptu. Nuk ndëgjojnë. Pra është e kot. Është e kot. I thire, nuk i thire në rrugt Allahu të bareke wa ta'ala. Kjo nuk do të thot mës mi thire në rrugt Zotit, por do të thot të jo Muhammed sallallahu alaihi wasallam, po dhe ti dhe o nësat mës o më në me dalë pe vetë vetës tënde e me shkatru vetë vetën tënde, pse nane, baba, vlau, agja, gruja, tjerit, shoku, miki, nuk, pep, rënen, hidajetin, sepse mërë Zotin është e ka caktua, ka gatua, qëkret për gjehne, më zëma keq, ku e dina mërë na, nashta, vëdihava, dynjaja më që, vëdihava. Mirë, e vërtetan këtë i madhi Allah, të bareke o të ala, ta këthim prap të këjët se kemë dhe pak mahabet të këtë, po pashdojmë të ajetin tjetër se lidhë me të shumë, Allahu e vërtetan këtë me ajetin tjetër, e që është ajeti fundit përsat, o ma anti beha dil umi andala letihim. Tjo Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, nuk mundesh me i drejtu ata që janë të verbër me që të rrugë të drejtë, se nuk e shahaj për dihava. E që i bje që ka thonë Allah, inë ke la të hedime në ahbepte, walakin Allah e hedime një shah, të smundësh me dhëzu këndush, por Allah o zënë këndan. E këtu pas qëllë shambull të verberin, nuk mundësh me qëtë në rukë drejt. Sa hajdel, e qëtë në rukë drejt, apët këthejet. Ja, e këtë është e punë.
in tusmi'u illa men yu'minu bi ayatina wa hum muslimun. Ti bën me ndëgju dhe me kuptu ata të cilët ajetet e tona i besojnë, e që janë besimtarët. Wa hum muslimun, e që janë besimtarët. Po, besimtarë muslimanit të ndëgjan, e të kuptan, madje dhe syni i rrjedh dhe loti i rrjedh nga dashuria, nga mallëngjimi, nga dëshira e madhe për me kuptue, për me përçafue, për me punue atë punë, atë fjalë, atë vepër që ti u athue atyre muslimanëve. Ata u janë nënshtru urdhrave të Zotit, ata u janë nënshtru porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata krejt që ka kanë Kur'an dhe krejt që ka kanë hadith i nënshtruhen, e përçafojnë, e punojnë dhe tek Zoti i tyre shpresojnë te bareke ve teala, e ata janë musliman. Mirë. Kthehemi prapë te ajeti pak më lart, te ajeti 80 që tha Zoti të smundesh me i bërë me ndëgju të vdekurit. Inneke la tusmi'u al-mauta. Të vdekurin falësa dush më ne bën me ndëgju. Në këtë ajet Kur'anor, apo më këtë ajet Kur'anor, Aisha radiallahu anha ka thonë se të vdekurit në asë një mënyrë nuk ndëgjojnë të gjallërit. Vdeq njeriu fënë më. Jo që nuk ka jetë, stakfirullah, po fënë më ndëgjojnë të gjallën në fjallat, gjithmonë. Nuk e ndëgjën të gjallën. Kështë të thëta isha. Me këtë atë kërën thëta, Allahu pa thëtë, inneke la të smi'ul mauta. Ti nuk mund është Muhammed me i bërë ata me ndëgju. Pra, ti ju fletë këtë, sepse i vdekuri nuk të ndëgja. Kështu pa kuptohet, si përfatësisht për i këtja jeti, dhe kështu par me këtë par argumentan, Aisha radiallahu anha, dhe disa selef, dhe pak ulemate me vanë shumë pak. Mirë po, pra, për i kësa i do një meselet fiku tash, a ndëgjojnë të vdekurit, apo nuk ndëgjojnë të vdekurit, duke u bazu në këtë ajet koranor, e që me të argumentan Aisha radiallahu anha dhe një pjesë tjetër e ulemave. E vërteta është që shkanë thonë shumica absolute ulemave, nga sahabë, e tabin, e tebi tabin, e katër me thejbet, nëzansat e tyne, dhe ulemaja tjerë që kanë ardhur gjenerat pas gjenerate, deri se të kësaj dite, se të vdekurit të ndëgjojnë. Madje vdekurit dëgjën edhe zhurmen e nalmeve, kur t'ja kthej shpinën, kur të lesh në barë. E pse s'mund përgjigjet, është meselje. Tjetër, a më për që dëgjën, asë një diskutim, asë një dyshim nuk ka. Dhe kjo është besimi e ehlesunetit dhe gjematit. Dhe që me te kanë vazhdu musliman të punojnë deri sa dhe kësaj dite dhe do të vazhdojnë deri në kiamet. Dhe se Aisha këtu, radiallahu anha nuk ja ka qëllu fare. Është koment i Aishës, rrëthja jeti koranor, por kë koment i Aishës, metet mendimi saj, shumë respektuar, që i kundërshtan 10 hadithë të sakta, të vërteta, të cilat qarë të zipa as një shqibel të regojnë, vërtetojnë se të vdekurit ndëgjojnë, ashtu si që kondrështan edhe krejt kolekt e vlaznin e motrat e saj, shumicën absolute të gjeneratës e saj të sahabve, të cilat mendojnë ndryshe nga Aisha radiallahu anha. Pra, i vdekurit ndëgjojnë. Kjo ajet nuk e ka të qëllim që vdekër nuk ndëgjon. E ka për qëllim ajeti nuk, për që fartë, që ka për muslimën, për pa besim të hartë, nuk ndëgjon me kuptu, me zbatu, me të përgjigj, me vëpruat e që a i thu të. Për ndryshe, si zan e ndëgjona, qëshja, dhe se të vdekërit muslimën e jo muslimën ndëgjojnë. Pra kemi argumente të shumë të ndërto i cekëm si shpejt, pa dosh me zatë shumë, cekëm 3, 4, 5, në luftën e Bedrit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem
Qysh ka ardhë në hadithet vërtet Bukhariut e në librat e të sirës e haditheve talant, ndodhe që ka ndodhë luftën e Bedrit, o vranë pjesa dërmuse e krerve në Mekkas, jo besimtarë. I rrdi takserate, i rrdi dënimi për qilit. 24 për i tyne o varasën një pus, për i pusave të Bedrit. Bedrë vend, se do shë qytetës. Vend. Bedrë. Do shë qëtë luftën e Bedrit në emën të ati vendi, në fakt një pus ka qenë krejt atë. Një pus ka qenë krejt. Fillimisht një pus ka qenë. I varrasin në atë pos të thot, të thell, i gjujtën, bëmë, 24. Mas 3 dite që varrasin ata, fakt që hodhen atë, dhe mbulun. Pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, i tha shokve dhe të ma pregatit një arrahile, mjetë transportus, deven, mushkon, e zakonisht me mushkohen, aleyhi salatu wa salam. Edhe hypi, dhe tha shokve shpoj me mu, dhe ata shkun, dhe kapën atë qënë, haberi dhe nuk ishë. Deri sa shkaj në vendin ku është zhvillu betejë, në stëmpë këti pusi, ku janë varrosur ata 24 pabesimtar krerë. Elita e Mekkasve ishte varrosur atë. Dhe po ju thëtë, po ju thirë rënë, me emrat të tyre dhe prindërit të tyre. O filan i biri filan. O filan i biri filanit. O filan, si gjithë të thonë ishte rritë me ta e. O filan i biri filanit. O filan i biri filanit. O filan i biri filanit të ren. E jesurrukum ennekum e taatum Allah vë Rasule. A do të kishit qenë të lumëtur. Si kurse ta kishin dëgju Allah dhe pejgamberin e ti. La ilaha illallah. La ilaha illallah të lëmët, në të lëmët, që dim Zotin hak, e pejgamberin hak, e Koranin hak. Se cili musliman është multimiliarder. Pa ka pasin i matë madhe se me ditë Zotin hak, e pejgamberin hak. E natën e vorët hak, dhe rënë tjera të hak, dhe në gjenet atje me emërë Zotin. A do të kishe qenë të lëmët, tërë? Sikur se ta kishin dëgjua Allahun dhe ta kishin respektu pejgamberin e tina. Fe inna kad wajedna ma wadana rabbuna haqqa. Fe hel wajedtu ma wadana rabbukum haqqa. Ne e gjetëm ata që na përëmtej Zoti unë haq. Sa Allah e përëmtej pejgamberin që kimi fitu. Po ju e gjetë ata që ka përëmtu Zoti. E që dënimi në varë. E gjetë. Omeri radiallahu anhu, afer pejgamberit, po që ditet, dhe po e thëtë, ja Rasulullah, ma të kelli më minat satin, la arwah leha, po i flet trupave, s'kan shpirt, trupat të cila shpirt e tyne o kanë dal, po i flet atyne, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, walladhi nafsu Muhammedin bejedihi, kjo është e qëllimi të cekës të këtë hadithi këto, pasha atë që jeta Muhammedit është ndorën e ti, e që i bje pasha Allahon. Ma entum bi esma lima e kulu min hum. Jo, që e nga të meje, nuk po më ndëgjani më mirë se sa që po më ndëgjojnë ata. O mirë mund të ketë një metrë, ata mund të ketë disa metrë. Pra po betohet se ju gjaldë nuk po më ndëgjani më mirë se sa ata. La ilaha illallah. Kjo hadith është shumë i qartë se të vdekurit të ndëgjojnë dhe nuk ka cek pejgamberi se kjo është specifik për te. Se mund të thë dikush po është specifik për te, kështë ka thonë Katade. Ma di Katade ka thonë se Allahu a ka këthyje shpirtat në vorrat, në qatë varu ka këthyje shpirtat, në trupa tyne për me ngu pejgamberin, qa pjë thëtë. E jo, nuk është kështë ajo, sepse nuk është specifik për te. Me pasjeni kështë e cekur. Po edhe nëse është e mirë të me argumenteve tjera të cilat vinë. Si për shambull, hadithi pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. El abdi dha vudhja fi kabrihi, wa të ullje, wa dheheba ashabu hatta innehu le esma u kara një alihim, kërë robi futëtën dhe, la ilaha illallah. Dhe ja këthe i shpinën gjëmate se kështë ty i bënë rënë me ty asme muatë,
Dhe ja këthe në shpinë në gjëmati ecin. Innehu le jesma'u qara'a një alihim, a i mranat të në varë, i ndëgjan edhe zhurmen e këpucve, nalmeve, qizmeve, taka, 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 ecin. Se lërë mu i ma shumë. E që ajo është në tokë, apo mranat në tokë, ndërsa zhurme e këpucve është mi tokë. Këtu nuk pe cekë, s'ka të bëjmë tash me kohën e pejgamberit. Në përgjësi pe cekë të vdekurin. Pastaj, kër është pyt pejgamberi nga anë e Aishës radiallahu anha dhe transmitime tjera, që ka me thonë ja Resulallah, kur të vizitojmë të vdekurit, ka thonë, thuaj, Esselamu Aleikum, ehlet diari, minë el mu'minine, wal muslimine, wa inna insha Allahu, lellahikun, eselullaha lena, wa lekum el afje. Një për transmitimeve, ka dhe tjera, thuaj, kur që ka ishte vorët, thuaj, Esselamu Aleikum, ehlet diari, o ju banor të këtyre varrezave, musliman e muslimane, burra dhe gra, besimtar dhe musliman, inna insha Allahu lallahiqun, edhe ne insha Allah këna marrë të ju, ata zvintena, na këna më shku të ata, eselu Allah lana wa lakum el afje, elusë Allah më na falë neve dhe juve. A ka lexhik mi tretu dikujt që s'nin? Mi tretu dikujt që s'nin, mi fol dikujt që s'ndin? Kjo mas pak të ka lexhik në fe. Edhe në pun të dënjas, me fol me vetë vete ke bjen, me fol me vetë vete njës të një ka i smut. I bje me fol me vetë vete. Nëse nuk dëgjan i vdekuri, i bje me fol me vetë vete. Me fol me vetë vete, me fol dikujt që s'dëgjan, i bje i smut. Ska lexhik, ja. Pra është argument shumë i qartë se të vdekurit në dëgjojnë. Ma dje, karë në hadith tjetër për freskin dhe gëzimin që përjetën i vdekurit kërë vizitën i gjallin. Ka thonë Alej Selatu wa Selam, ma mena hadin, mërë bi kabri e khihi, il mu'min ka një arifu hu fit dunja. Ve selam Alejhi, illa arafahu wa rad Alejhi Selam. Nuk ka rab, nuk ka njeri, nuk i cili ka lën pran një vorrit të një vllau të vet. Vllau është marr emën i këtij muslimanëve që e kanë njoft në këtë dynja, që e kanë njoft në këtë dynja. E që jap selam atina, e që ai nuk e nje. E din se filani më dha selam. E din se filani erdhën për shëndet. Pra ta dhe të më shku të vërresat. Jep selam tonë, nërë hadithin e pare, selam aleikum tonë, o ju musliman, a në thujë shqipë, selam aleikum, o ju burra gra, kajti musliman dhe muslimane që ajeni këto. E pas të efrafte, baba, të vlahu, të agja, të gjyshë, thujë, selam aleikum, baba jam, selam aleikum, nona jam, selam aleikum, vlahu jam, motra jam, gruja jam, migja jam, shokë, këshia që ajke pas. Êshtë të këthin pe kible, e ta shtetët mi dojtë për para ftyres, do të dalë me shpinë ka kibla e më këthi pe ftyrë nga aj. Si kur të gjallët, të nëse ebë selam babes e nanës shokë nuk e delë ka shpinë, dhe selam aleikum, pa delë ka ftyra, së është kulturë, edukatë, pra të vdekurit e delë dhe ebë selam, dhe ajë të ndëgjënë selam, dhe mërvesh që i ke shku dhe që i ke dhanë selam, la ilaha illallah. Dhe shumë e shumë argumente tjera, të cilat japin me kuptu se i vdekuri ende gjën të gjallin dhe kupton të gjallin. E pas taj, se s'mun përgjigje taj, punë ti më krya e mesele, por me ndëgju ende gjën, dhe kjo ajet kuranor këtu nuk e kundërshton dhe nuk e ka këtë qëllim se të vdekurit nuk ndëgjojni. Allahu e di, me së miri, Allahu na mëshiroft sa të jemi këtë dynja. E na ka mëshiru me këtë Kur'an, po na mëshiroft hala më shumë, se mshira e tina është e madha dhe pa fund. Na mshuroft edhe ditën e fundit që këna me ndalë për kësaj dynjaje. Ja, Rabbel Alimin, e na boft dita me mirë me qenë dita fundit ku, e jonja kër dalën për kësaj dynjaje. E fjale me mirë, fjale e fundit e kësaj dynjaje. E me mirë është në thonë, La ilahe illallah. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Zotet dhe mësë mirë, wassalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.